Znači, niza në kriminalistiki istrajni merki se prevzema... Gjatë periudës e kaluar janë ndërmarrë një sër masash kriminalistiko hetuese, me qëllim të konstatimit të gjitha fakteve që do t'i bëjmë publike më vonë. Mbrëm, deri vonë është punuar intenzivisht, kemi 5 të ndaluar dhe është siguruar një automjet, dhe hetimet vazhdojnë. Kjo paraqet një plus lidhur me dëshmit apo gjurmët, me qëllim që të arrijmë deri në zbardhjen e plotë të rastit. Bëj thirrje për mirëkuptim, të shpërndajmë informacione objektive, falenderoj mediat për informimin objektiv dhe bashkë të kundërshtojmë dezinformatat dhe lajmet e rrejshme.